800 zyrtarë të burgjeve nga gjithë bota po marrin pjesë në konferencën e shoqatës ndërkombëtare korrektuese të shërbimit penitenciar. Shqipëria me 78 pjesëmarrëse po përfaqësohet nga dy drejtorët, ai i burgjeve Admira Bria dhe ai i shërbimit kontrollit të brendshëm të burgjeve Klevis Jose. Sfida e këtij takimi është përmirësimi profesionalizmit dhe kompetencës së oficerëve korrektues që do të sjellin ndikime të madh pozitiv në kushtet e burgjeve dhe trajnimin human të burgosurve. Nga ky aktivitet, Shqipëria do të përfitoj nismat bashkëpunuese, shkëmbimet e stafeve dhe vizitave studimore ndërmjet vendeve të ndryshme, që janë të interesuara që të implementojnë eksperiencat më të mira. Kjo organizat inkurajon aty ku është e përshtatshme për fshirjen e viktimave, familjeve të shkelzve, organizatave vullnetare dhe të tjerve në komunitet në gjetjen e zgjidhjeve të dobishme dhe të zbatueshme për çështjet korrektuese dhe të drejtës penale. Vlen të theksohet që ICPA është një organizatë qeveritare me status të veçantë konsultativ me Këshillin Ekonomik dhe Social të Kombeve të Bashkuara.